Mihajne Krasniqi është një banore e vjetër e Dardishtës në komunën e Obiliqit e sëmur nga rrugët e frymarjes. Ajo jeton aty që para vitit 1962, kur edhe u ndërtua termocentrali Kosova A, i njohur ndryshe si një nga ndotësit më të mëdhenjtë të ambientit në vend. Mihanja mban mend shumë mirë kohën kur në Dardisht bëhej piknik si kurse sot në parkun e Gërmis. Por sot fshati i saj po braktiset për shkak të ndotjes së lartë të ambientit të shkaktuar nga dy termocentralet me thëngjell në Obiliq. Nështë e kom këtë peqiti pljohne, pe nështë edhe kam cërë dhe nështë e kom tropë, nuk e di, nuk e më kontrolu. Mirë, kështu, ka të unë e o konë shumë i mirë, të unë e jam gjejtë, sot e kom 567 vjetë. E ti ki ka tuni që këtu kanë ardhën për Prishtine, kanë po pushim që atje ku adhe jo. Pushimore o konë këtu me ardhën, ka tuni mirë, dhe o i mirë. Dhenë mas mirë nuk ka pasë, po elektrona e ka përsh. Smut jëmë bëllë për tëna, për frime, për i këtë smuj me jetë, smuj tëna, për frime smuj me jetë. Burimet kryesore të kontaminimit janë dioksidi i sulfurit, oksidet e azotit, plumbi, dioksidi i karbonit dhe fenoli. Fenoli që lirohet gjatë procesit të prodhimit të energjis është lënd helmuese. Kjo lënd jo vetëm ndot ajrin, por edhe shpenzon oksigenin në uj duke rezikuar shfarosje në peshve në ljumin Sitnica. Edhe Maliqe me Gjuani nga Dardishta përballet çdo ditë me papastërti në shtëpinë e saj. Ajo nuk mund të hap dritaret e shtëpisë sepse pluhuri hyn brenda duke ndotur gjithçka. Na po kena problem pe i plahnit, po na mëna shumë. Ma kur po ko tha cina, po gjakat jo fart, po depa e qymyri që është separacioni atje, nështë a keni vrejt ka heni ardhë, nënën e djathtë. Atë kur po frynë, shumë po kena problem. Nga rreth 90.000 të sëmur në qendrën klinike universitare të Kosovës në vitin 2013, 21% e tyre vuanin nga rrugët e frymarjes. Në qëse i referohemi raportit lidhur me shkaqet më të shpeshta të smundshmërisë së popullatës së Kosovë, po flasim për raportin e Institutit Kombëtar të Shëndetit Publik, atëherë shohim që smundjet e sistemit respirator apo të rrugëve të frymarjes janë grupi i smundjeve më të shprehura në vendin tonë dhe këto përbojnë dikon 21.6% gjitha smundjeve. Ndërsa banorët ankohen për dy termocentralet ekzistuese, në anën tjetër është gati projekti për ndërtimin e një termocentrali të ri. Kryeministri i Kosovës, Isa Mustafa, në fillim të muajit gusht premtoi se së shpejti do të hapet tenderi për ndërtimin e termocentralit Kosova e Re. Pritet që ndërtimi i tij të bëhet sipas standardeve më të fundit të teknologjisë, duke reduktuar ndotjen e ajrit.